isha në lidhje me dy djem në të njëjtën kohë. Të dy ma kryen atë punën për herë të parë. Jam një vajzë 22 vjeçare, e rritur në një familje shumë të mirë. Jam qik e hasretit në shtëpin time, por kur i kam pas 16 vjeç, unë njoftova me një djalë i cili i kishte 20 vjet. Ja nisa me dalë me ta dhe u dashurova, bona gjithë shka me ta, por ai mu nuk me besoj që isha e paprekur, për shkak që s'kam pas njollat e kuqe kur e kena bo atë punën. E kam lutë për me mqu të ndonjë mjek e me më kontrolu gjithkon, që me ja vërtetu që s'kam bo kor as një sen, por ai nuk ka dasht me ni, e shdo dit më ka thanë që ti e femër e përdalt, edhe fjalt më të këqija që munden me i thanë një femrës. Bile ka një herë edhe më kam shu për qatë punë. Unë e dojsha shumë dhe smujsha me u prish prej ati, edhe isha re, thojsha hajse bohet mirë dhe po pres. Kalun një vetë, dy vite, tri vite, dhe këtë gjithmonë me thojke që nuk të marë për gru, dhe unë kam me u martu me dikën tjetër. E unë, sa herë që mi thonë të aj ato fjalë, unë vetëm qajsha. Bile e kam nxanë edhe të më tradhtu 4-5 herë me qika ndryshme, edhe sa herë vesh ulësha a kajsha se nuk kisha që kam i ba. Më thojke hajtë se unë del me këndu, edhe ti del me këndush, se na dy kur nuk martohna bashkë. A kënej veç me më pas pa, sa herë që i bojsha like në i shokut, në Instagram apo në Facebook, dojke me u trenu edhe më mshojke. Kur i bana unë 19 vjetë, ja nisa me i menu senet pak ma mirë. I thash po prishna, se kështu nuk shkon ma, por aj nuk mlejke. Ja nisi me kajt edhe tha që unë du ty, edhe smuj me jetu pa ty. Po mu qaq shumë që më ka thanë që nuk të marë për gru, kam fillu të e menu jetën pa te. Edhe ja kam nisë me uftof krejt prej ti. Kur ja nisa fakultetit, aty unë njoftova me një djalë. Ai nuk ka ditë që unë kam frajer, se frajeri jem mu as follow, kur nuk më ka bo, edhe as shok nuk e kam pas në Facebook. Se më thojke që kërkujt mos i kalzo që del me mu, e ai lidhjen ton e ka majt të fsheth. E kështu që ja nisa me të rathdu dashurin tem me këtë djalin, me këtë shokun e fakultetit. Një vjetë resht kam dal me këta, edhe këm tha që unë po du, edhe në tardhmen po du më umartu me ty. Kështu që kalzoju prindrëve dhe krejt atyre në shpi që ne po dalim, dhe nuk e kishte problem që lidhjen tonë ta bënte publike. Por kjo heq nuk e dike që unë e kam edhe një dashur, por nuk mujsha mojsh ashto me dë, sepse ishte e tepërt dhe nuk i përbaloja të dy në të njëjtën kohë. I dashuri i parë nuk më lejke me u prish prej ti, kështu që vendosa mos me ja marë kohen mo këti shokut fakultetit, edhe i thash që po prishna. Qatë një vjetë se jam dalë me këta dy të njëjtën kohë, jam ninë shumë në faj, ama jam ninë shumë ma e plëcume, se i dashuri jem s'ka ditë kur me mbo me uni mirë, edhe gjithmonë para ti jam ni si mu ka një femër e keqe, dërsa kjo i dyti, unë isha si princesh, sepse më ka trejtu te për mirë edhe më ka besu shumë. Bile ka një herë thojsha që qësh është bota, aj që është dasht me më besu nuk më ka besu, e këto që po arrej, po më besën. Kur e kena bo për herë të parë, me këtë dashurin e dytë, kjo veç ka thonë që s'ka lidhje se nuk ke njollat kuqe, se e di që është nërmale, mos me pas, edhe unë e di që ti e paprekme, kështu që unë ty të besoj, edhe mon kur nuk e na fol për atë tim. Kur e kryva fakultetin, më tha i dashuri jam i parë që kam vendos me të marë për gru, edhe pse ti e ki bëhet punin me tjetër kënd, gjithë
Morën e kam ditë, por s'po du me I hub këto 4-5 vjetë që jenë në lidhje, sepse a I vazhdimisht me ndonëte që unë herën e parë kër e kam bo me te, nuk ishte a I pari. Po unë tash e kisha një hal tjetër, se thojsha që ish me u martu me ta, masi këtë e kam tradhtu me këtë dytin. Por hajt e bonim lidhjen familjare, I njoftum familjet, por mu më rinte në kry tradhtia që e kam bo, edhe vendosa me I kalzu që e kam tradhtu. A I kure mori vesh u të rëndit shumë, më tha që unë ty gjithmonë të kam thonë që e femere për dalme, ama nuk e kam prit që edhe sa e në konë lidhje bashk, tim pas ke tradhtu. Ama mas I kena njoftu familjet e tash e din krejt për ne, s'po du me u prish e po ta fali. Por ma mirë mos t'ma kishte falë, sepse çdo ditë jetën po e qoj si në ferë. Por jo vetëm prej ti, por edhe prej familjes ti, sepse vjehra dhe kunata, pra motra a burit, çdo ditë të më thonë që kjo qik nuk vynë kur gja, edhe tu I bo presion të të fejumit tem që me mlanë, edhe pse ata nuk din kur gja për mu dhe për të kalumen teme, por vetëm se jam qik e vetme, e shpistime, edhe jam rrit me kushtet mira, ata ndoshtë am gjelozojnë. Jam në halë dhe s'po di se çka me bo, a me vazhdu me këtë të fejumin, se po tham që këm dënë, po mendoj që këm dënë me dëvërtet, për deri sa më ka falë edhe të radhtin, po ashtu është edhe punëtorë, edhe nuk është djalë I rrugëve të këqija, a mo mentalitetin e ka shumë të katunit, është tepër katunar, se kur nuk ka mujtë me kuptu, që njollat e kuqe nuk duhet pa tjetër që t'i kesh. Ato nuk e vërtetojnë nëse je e paprekun apo jo, se ka raste edhe që nuk qëtë njollat kuqe, por është e paprekun. A më kënaj po thamë ndoshta ma mirë me elan, edhe me vazhdu me hinë punë, edhe me përparu një jetën tem, se nëse martohna me këta, më ka thonë që nuk t'la. Edhe më ka thonë që nuk t'la as me dalë as kondë, se nuk ka mo besim ty, edhe nuk t'la as me punu. Se ti mundesh me ikë prej punës edhe me më trathu prapë. Familia jem më ka rritë edhe më ka shkollu, që me u bo një femër e pavarur, dhe jo me nejtë të burri, veç me bo bokë. S'po di aja vlenë edhe a kam hinë gjuna me këtë njeri, se këtë gjdo ditë më thëtë që ti ke hinë gjuna, se çka ki bo, sepse të rathin që ma ki bo nuk e kam meritu. E kur I tham që edhe ti je gjuna me mu, që nuk ke besu, që jam e paprekme, kështu që edhe më ke mshu, edhe gati ftyren ma ki prish. Tani kur ja kujtoj ato momente, aja nise qanë edhe mërzitet. Thot që është na u kanë bo pun të kështo. A thu se na ka bo dikosh, diçka. Unë I kam thonë, nëse dënë me u martu, po jetojmë dikon të vesh në dë, dhe jo me familjet tane. Se mas I jenë hala pa u martu, edhe më kanë bo me u kanë keqë si që kështë, të folë gjithë shka për mu, e le mo me ardhë me jetu, në shtëpi me ata. Njëherë më tha që po jetojmë bashkë vesh në dë. Dërsa tani më tha, kush je ti që po mundohej me mda mu prej familjes tem. Kur po mendoj me ju prish këti edhe me e prish fejesen, po kam frikë që nuk kam e mbesu mu kërkosh, kur gja. Se qaq shumë trauma që më ka japë me këtë besim, kam frikë që mu as kosh nuk mlen as me punu e as me dalë. Edhe nëse bohna, shumë e sinqert me ta. Të dashu lexues, nëse jeni njerëz të sinqert dhe jeni kundër tradhtis, bëjni videon like. Të gjithë ata që janë kundër tradhtis, bëjni videon like. Dërsa ato që e përkrahin tradhtin, komentoni dhe tregoni përse. Faleminderit.